Në takimin e përjavshëm të platformës Shqipëria që duam, Kryeministri Edi Rama ka bërë një bilanc të të gjithë ankesave të mbritura në drejtim të qeverisë. Numri total i ankesave në drejtim të qeverisë nga njerëz të zakonshëm që nga dita e futjes në funksion të platformës është 32.396. Nga cilët 30.962 njerëz kanë marrë përgjigje. Të tjerat janë proces. Rama është ndalur dhe tek punonjësit e administratës janë ndëshkuar për shkak të platformës, pasi nuk kanë reaguar apo kanë zvaritur zgjidhjen e problemeve. Sot që flasim janë 685 të ndëshkuar në administratë për mos reagim dhe për zvaritje të qytetarëve. Kreu i qeverisë edhe një herë ka ripërsëritur apelin për të gjithë qytetarët që t'i drejtohen platformës për problemet që mund të kenë, pasi është rruga më e shpejtë dhe më e sigurt për të marrë përgjigje për to.